doja që ti thoja që të më merrni në Big Brother, sepse tani nuk pretendoj fitoren, në nëjo se fitoren e fort afarët me shoni din finalet, ma bëni si Donaldi edhe mos po, me epshim vitë. Shfar mund të bëja? Po, që si ka, unë ndoj që ti ke shumë histori për të reguar, të do bëja po, show. Po, normal që do bëja show, po nuk e di tani në qofë se do më merrni, do isha shumë e lumtur, edhe po tisha e shtetit do kisha ardhë me vrap. Se shu që zoti bukuria s'ta mungon, veshjet nuk na mungon. Zyuar si, kjo është e imja, nuk se kam blerë, do me thënë, se kam marrë me reklam, jo, jo.